Unë këtu në këtë kanalin tim ju kam thënë shpesh se në gazetën politika greke në 1 janar të vitit 1994, krye artikull, kam lexuar çfarë parashikon CIA amerikane për bashkimin e Shqipërisë së Madhe. Mos harroni vizitën dytitore të ish shefit të CIA-s William Burns. Si e prit Albini me dorë në xhep, hajde këtu mor djalë. Dhe në këtë orë kritike ku po vendoset një rend i ri botror, dedollarizimi, rrëzimi i Amerikës nga froni, BRICS-i, Rusia nuk e pranon faktin që është humbse dhe do marri ato që kërkon. Kina investon jo me ushtar, po me rroba doku punëtor, me para të blen. Kështu, Amerika, që afirmosi Donald Trumpi, përpara zgjedhjeve që të hapi trut atyre suleshëve që paguhen me mbi 1.5 miliard euro nga Serbia dhe nga Rama tradhtari, që me vučićin doni të shisnin veriun e shtrenjtë, që kushton mbi 1.5 trilion vetëm minera e Trepçës, si u kam thënë, do ta blejnë Amerikanët. Ky është koncesion politik. Dhe bravo i qoftë Albin Kurtit që ja doli i vetëm cep em cep. Nuk e besoja kur se do të arrinte ky moment historik. Me zipres të marrë pasaportën dhe të udhtoj pikërisht në Mitrovic. Ta shikoj që nuk ka barikada, që nuk ka flamuj sërb, që nuk do në vinë sërbët më vën armën të koka. Dhe këtë e bëri Albin Kurti. Sigurisht me Amerikën pas. Dhe ajo Europa që blokoi 631.4 milion euro, i lëshoj. Kështu, shqiptar, me mendjen në kokë, me syrin shqiponj, progres është nocioni i jetës. Dhe pikërisht këtë progres më mirë se Albin Kurti në trojet shqiptare nuk e ka bërë asnjë politikan. Sigurisht fal Amerikës, e cila mori përsipër atë sulm të vetmit të NATO-s, spektakolar. Të duhet të jemi mirënjohës pikërisht atyre që e dhanë jetën për liri, por jo atyre që abuzojnë duke firmosur koncesionet e vjedhur miliona, se une kam qenë komandant, nuk kam luftuar. Kur ke vajtur në luftë kundër amikut, nuk ke pasur në dorë milionat, por ke thënë flamurat dhe. Nësa sot të erën syt për ca paratë të ndyra që të jep pikërisht armikujt, Serbia. Dhe këtu bëhet diferenca e patriotit dhe vizionarit, politikan, që punon dhe lufton për atë dheun duke e shpërblyer votën e qytetarit të ndershëm me punë korrekte. Gjithë